Mirë mëngjesi sërish, zonja dhe zotri, njëri kthyer drejt për së drejti në studion ABC. Së mëngjesi, 8:46 minuta shënon ora në këto momente. Besoj që gjatë këtyre gati 2 viteve të pandemisë dhe prezencës COVID-19, gjithsesi ka pasur ndoshta jo një eksperiencë personale me veten e tij, por me një familjar, për mënyrën se si mund ta kaloi gjithsesi COVID-19. Ne gjithmonë themi që varet, apo dhe kemi gjuar nga mjekët nga deklaratat e tyre, se varet nga imuniteti gjithsecilit. Dikush e kalon në një gjendje më të vështirë, dikush më të lehtë. Por një studim i ri ka zbuluar diçka të re. Dhe për këtë, me ne është në lidhje me Skype, është doktor e shkencash Lisjena Hysenaj, është kërkuese shkencore nga Universiteti i San Franciscos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëmëngjes dhe mirë se vini, zonja Hysenaj. Mirëmëngjes. Është kënaqësi t'ju kemi në studion ABC së mëngjesit, tashmë pak kur kemi një informacion të ri, një studim të ri. Pra, nëse herë të tjera kemi pyetur veten se çfarë ndodh, pse disa persona e kalojnë më rënd COVID-19 dhe disa më lehtë, çfarë është zbuluar nga ky studim që ju keni bërë? Atëherë, neve kemi përdorë një mushkëri që fabrikojmë nga qeliza seminale të personave të ndryshëm. Do me thënë, këto qeliza seminale, sa herë që neve marrim qeliza seminale, do të riprodhojnë dhe të bëjnë një mushkëri të vogël dhe shprehin të gjitha molekulat që janë të shprehur te trupi i njeriu. Do me thënë, është si një terapi e personalizuar. Nga kjo studim, ne pam që njerëzit që janë më të infektuar, shprehin një molekul që quhet tetraspanin, edhe kjo molekul është në nivel epigenetik. Është më shumë se genetik, do me thënë mund ta kemi gjenin, po mund më shprehet, ose më shprehet. Dhe të është shumë interesante, është sepse kjo molekul shprehet gjithashtu të personat që vuajnë nga kancerin mushkërisë. Pra, reagimi nga një njeri në tjetrin është i ndryshëm. Dikush e shpreh, dikush nuk e shpreh. Në momentin që ju bëni këtë lloj zbulimi, dhe faleminderit që jeni në emision, se nuk është rast i përditshëm të kesh një shkencëtare si ty në emision. Në momentin që bëni këtë lloj zbulimi, ky nuk është një kjo mund të na çojë përpara pastaj në kurimin jo thjesht të kësaj smundje, por edhe të smundjeve të tjera. Po, kjo është ideja. Ne jemi po e bëjmë të projektin edhe në kadrin e administratës Biden, që është një platformë për të gjetur sa më shpejt. Neve gjetëm këtë dhe mendojmë që është një terapi që duhet përdoret. Nuk kemi akoma, sepse nuk duhet të flasë që kemi një terapi gati. Ne kemi dhëna që thonë që në qose e blokojmë të molekul, do kemi më pak infekcion. Duhet shkojmë në fazën tjetër që ta provojmë këtë tek persona ndryshëm, ose të bëjmë sa tek test e toksiciteti, që të flasim për një trajtim. Po kjo që na hap rrugën është jo vetëm për COVID-in, por nesër do ketë një SARS-CoV-3, ose do të ketë një virus gripi të ri, dhe ne të jemi gati që të kemi një platformë, dhe në këtë rast kjo platformë për gjetur terapi të personalizuar, ose për një smundje të re, ose terapi të personalizuar për se cilin person, është kemi bërë këtë platformë që përdorin mini organe, nga qelizat seminare. Në studimin e publikuar nga informacionet para prake, flitet për qelizat me qime. Çfarë janë edhe është mirë që gjenden tek organizmi gjithsecilit apo është keq? Qelizat me qime janë qeliza që i kemi gjithë. E quajnë qeliza me qime ose cilia. Më thënë gjithë, neve në hund kemi të sa qeliza, epiteliumi, edhe aty në ekran duken janë këto qelizat që janë nga pjesa e brëndshme e këtij mini organi, që është kështu si sferë nga brënda që lëvizin. Edhe neve në hund kemi këto qeliza që janë pak me qime, dhe këto i kemi në gjithë, këtu në tek hunda e dallojmë më shumë, por në të gjithë sistemin e primarjes, ne kemi qeliza, që quhen qeliza me cilje ose qeliza me qime, të cilat pastrojnë organizmin, pastrojnë sistemin respirator, nga bakteriet, viruset, ose nga alergenët, ose nga çdo agresion jashtë. Po, këto janë disa lloj filtrash, apo jo? Po.
Po pse janë të rëndësishme këto? Të kërkojmë diesë se ne bëjmë pyetje, pse janë të rëndësishme këto në studimin tuaj, këto lloj qelizash? Atëherë, këto janë shumë të rëndësishme sepse në trupin e njerëzit kemi qelizat e organeve, qelizat më shumë janë epiteliale ose qelizat e indeve. Kemi dhe qelizat imunitare, që quajmë ndryshe qelizat hematopoietike. Qelizat imunitare janë këto qelizat që prodhojnë antitrupa, që sulmojnë patogjenët ose qelizat kanceroze. Në rastin ton, neve studiojmë qelizat epiteliale, dhe qelizat epiteliale për shumë kohë në shkencë janë parë si qeliza që nuk kanë shumë funksion imunitar. Po ne që kemi zbuluar që qelizat që prodhojnë mukus dhe qelizat që prodhojnë që kanë qime, kanë si funksion që të detektojnë për herë të parë viruset dhe patogjenet. Dhe nga SARS-i kemi parë këto që SARS-i infekton më shumë qelizat me mukus dhe qelizat me qime. Do me thënë, këto qeliza nuk arrin të detektojnë dhe të shofin që ka një virus dhe infektojnë. Dhe nga këto qeliza shkon më poshtë, se këto qelizat janë në pjesën e sipër me të sistemit të frymarrjes, dhe nga këto qeliza shkon pastaj më poshtë në mushkërinë, nëse këto qeliza nuk arrin që ta mposhtin virusin. Do më këto janë përgjegjëse? Janë përgjegjëse, po. Është, ne i quajmë target më të rëndësishme të virusit SARS-CoV-2. Megjithatë, ju keni arritur të shpjegoni nëpërmjet kësaj molekule që na e treguat, që kishte atë emrin e çuditshëm Tetraspanin. Ai është janë akronim. Ai është akronim, domethënë. Por që në bazë të kësaj molekule dikë e kap, dikë nuk e kap. Prandaj kjo historia, ata që nuk i kap janë aznar, nuk ekziston, domethënë. Po, tani kemi pasur ca nga tani nuk kemi gjithë sistemin imunitar, nuk dua të flas me të prerë, nuk e dim, asnjëherë në shkencë nuk ka gjëra të prera. Po me ato që kemi parë, ka pasur edhe mini mushkëri që janë të derivuara nga qelizat seminale të një personi, edhe nuk infektoheshin fare. Kryesisht janë njerëz të rinj. Njerëz të rinj, a ka të bëjë gjinia, për shembull meshkuj, femra? Neve në statistika nuk kemi pas, mendonim që nuk ka lidhje me gjinin. Ka një trend për të infektuar më shumë meshkujt, ka një trend për të infektuar më shumë personat e moshuar, po nuk është statistikisht e ndryshme. Nuk është argument shkencor, thua? Po, ne nuk mund të themi që është argument shkencor. Ose me saktë ju nuk e merrni parasysh, sepse nuk jeni të bindur për këtë. Po, shohim një trend. E kuptoj. Nga ky studim, këto dhëna për çfarë do të përdoren? Do të ketë një fazë tjetër të studimit apo një studim të ri ndoshta? Neve tani e kemi çuar këtë publikim te gazeta Nature, që kam thënë, është një nga gazetat më prestigjioze të botës. Është më prestigjioze në botë, padyshim, domethënë. Edhe ata kanë thënë që janë të interesuar për artikullin, se fillimisht ne i çojmë një letër që i themi kemi këtë zbulim. A jeni të interesuar? Ata kanë thënë që janë interesuar, tani ne presim si që ndodhër që çohet artikulli atje për studim, ata e lexojnë për editim, edhe zgjedhin tre shkencëtarë në botë, që zgjedhin në mënyrë të kështu është... Rastësishme? Është rastësish, po duhet jenë ekspert të fushës, dhe këta shkencëtarë do na thonë neve duhet bëni këto që ta provoni më shumë. Pra, këta tre shkencëtarë ju bëjnë oponencën. Mbaj? Këta tre shkencëtarë do ju bëjnë oponencën. Po, oponencë editim është që të dali sa më i saktë shkencërisht studimi. Gjithashtu në të njëjtën kohë ne kemi bërë një patent aplikimi. Kjo është, kemi një vit për të shkuar në fazë klinike dhe që ta provojmë nëse me të vërtet mund të përdoret për smundjet e koronavirus. Janë dy, do me thënë këto janë dy gjërat e ndryshme, është publikimi shkencor, është edhe ana klinike. Atër edhe diçka interesante, ne jemi në një fazë, po themi faza e parë, dhe më kemi bërë zbulimin. Pa. Por, me sa kuptojmë, basti zbulimi, ju duhet i kushtoni një periudhë të gjatë kohe
pikërisht ndjekje së ti, sepse në fund fare, ky zbulim, në fazën e fundit, duhet prodhoj një medikament? Pa. Dhe më ky është qëllimi. Pra, qëllimi është mos kemi më shpres vetëm të vaksina, po të kemi ilaçin që zgjidh këtë punë. Tani, kjo mund tjetë edhe një boost. Mund përdoret në dy faza. Vaksin plus një boost. Ok. Sepse ka edhe njerëz që edhe pse janë vaksinuar, infektohen. E kuptoj. Edhe nuk e dim çfarë do ndodhi me variantet. Kështu që kjo mund tjetë edhe, edhe si një boost. Pastaj në rastin ton, faza klinike duhet shkoj më shpejt, sepse neve kemi gjetur një molekul që përdoret tashmë në treg, kundër kancerit, kundër metastazave të kancerit në moshkrive. Kështu që do ishte vetëm një ripozicionim i kësaj molekule për një smundje. Për një smundje tjetër. Një pyetje tjetër. A ka të bëj, ose është afër ky zbulimi juaj, me trajtimin specifik që bëri presidentit Trump kur e zuri Covidi? Po, ai përdori antitrupa, por nuk është i njëjti antitrup. Ai përdori antitrupa që ishin të purifikuar kundër virusit. Do të thënë, merret plazma, nga plazma, sepse po ta fusim në gjithë plazmën, ndonjëherë rrezikojmë që të kemi një reakcion të trupit njeriu, sepse është plazma e dikujt tjetër. Kemi molekula që nuk i kemi në trup. E qartë. Që po t'ja fusim këtë plazmë të njeriu tjetër, ose mund të shërohet, po ose edhe mund të ketë një shok citokinash, inflamacion dhe nuk shërohet. Trump atë që bën, i bën purifikimin e këtyre antitrupave dhe mori këtë trajtimin. Është më së qartë. Falenderojmë shumë për ndërhyrjen, për sqarimin, për gjithçka, për modestin mbi të gjitha. Nëse do ta kisha bërë këtë zbulim unë dhe edhe si Bora, sot ne do kishim do rini vetëm te shehi Skënderbej dhe do propozonim ulni Skënderbeun që të hypim ne, domthonë në rastin konkret kjo gjë nuk ndodh, domthonë për arsyeën e thjeshtë se ne e shohim shkencën si macja kalendarin, prandaj në këtë rast të falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje e dashur. Shumë faleminderit. Arsyeën shoh edhe unë juve, them gazetarët, wow. A, po. Perfekt, jetojmë. Dakor, dakor, po kur përballesh pastaj me një realitet të tillë, ok. Mirë. Punë sa më të mbar. Dhe shumë suksese. Jemi, domthonë, jemi krenar kur bën gol kombëtarja, po unë jam shumë krenar kur bën gol ti, Lisian. Faleminderit. Tung, tung. Miru pafshim. Miru pafshim.